Kristo, my brother, be free. Nice to see you. Sot jemi mbledhur në këtë shtëpi të Zotit për të nderuar një nga shërbëtorët e Zotit që është personalitet, një udhëheqës shpirtëror I komunitetit katolik në Shqipëri, një personalitet që I bën nder jo vetëm kombit shqiptar me aktivitetin e tij në shërbim të katolicizmit, por I bën nder edhe paqes globale në botë. Sot, shkëlqyesia e tij, im Zot, Frendo, nderohet nga misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim, si dhe partnerët e tij ndërkombëtar, Akademia Botërore e Paqes, Universiteti I Kombeve të Bashkuara, trupa diplomatike botërore, me disa tituj. Titulli bazë që jepet sot është doktoratur honoris causa për shenjtëri me specializim për teologji dhe humanitet. Gjithashtu nga misioni diplomatik paqe dhe zhvillim dhe nga misioni diplomatik amerikan I është akorduar dhe titulli misionar I paqes globale dhe ambasador nderi I këtyre strukturave. Misionarët e parë në botë kanë qenë pikërisht misionarët e katolicizmit, këtu e 2000 vjetë shkuara, që kanë punuar me popujt kanibal për të sjellë në qytetërim dhe pikërisht në saj të punës së tyre fisnike, sot gëzojmë vende me prosperitet si Australia, Afrika e vendet të tjera. Pikërisht është puna amadore e këtyre personaliteteve dhe një ndër pasardhësit e tyre që vlerësohet sot është edhe im Zot Frendo. Misionet tona janë misione të regjistruara dhe të akredituara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, misionet të regjistruara të akredituara në Kombet e Bashkuara, në NATO dhe kanë partneritet me gjithë organizmat e tjera që punojnë për paqen në botë, paqen globale. Ne kemi bashkëpunim shumë të mirë edhe me strukturat e Maltës dhe të Vatikanit. Dhe është nder I madh sot për misionet tona që kemi një personalitet të rrallë për të respektuar, siç është im Zot Frendo. Para dy javësh misioni im vlerësoi edhe kardinalin e vetëm shqiptar, ekselencën e tij, His Eminencën, si I thonë ashtu, kardinalin Ernest Simoni Troshani, me një titull nga Universiteti Katolik Amerikan. Dhe sot, dy javë më vonë, pas disa vlerësimeve në shoqërinë civile të Ballkanit, ne marrim përsipër të respektojmë këtë vlerë të madhe të Shqipërisë, këtë vlerë të madhe të paqes globale, im Zot Frendo. Sot kemi të pranishëm në këtë vlerësim një personalitet që vjen nga bota e paqes, kemi doktor Madhu Krishan. Thank you. Një personalitet I rrallë që ka më shumë se 40 vjet që punon për paqen sociale globale, duke filluar nga India e Madhe e Mahatma Gandhit dhe deri në vendet më të largëta të botës,
si në Afrikë, në Australi, në Amerikën Latine, e gjithandej në botë, ku flitet dhe punohet për paqen sociale globale. Dr. Madhu Krishani është kryetar I Akademisë Botërore të Paqes, si dhe president dhe rektor I Universitetit të Kombeve Bashkuara për paqen botërore. Gjithashtu, për ato vlera madhështore që ka, është dhe kryetar nderi I misionit diplomatik paqe dhe zhvillim. Dr. Madhu Krishani ka më shumë se 8 vjetë që vjen shpesh në Shqipëri dhe në Balkan, po veçanërisht në Shqipëri, në shenjë mirënjohje për personalitetin e madh shqiptar, shenjtore Nën Tereza. Pra, jemi një nga popujt më paqëdashur në botë dhe pikrisht struktura të tilla si ato që drejton Madhu Krishan vijnë për të thënë fjalën e paqes, fjalën e Zotit pikrisht nga këto troje të shenjta, troje të bekuara nga Zoti. Ju folët mjaft qartë, fjalët e juja ishin në fjalë të cilat transmetojnë edhe një pjesë të historisë të popullit tonë dhe midis tyre normalisht edhe kontributin e madh që ka dhënë dhe vazhdon të japë kleri katolik në Shqipëri. Një kontribut i madh I klerikëve katolik ka qenë gjithmonë në periudhat të vështira të popullit tonë. Ata kanë ditur që formimin e tyre të gjerë, të shumanshëm, ta vendosin gjithmonë në shërbim të popullit shqiptar, në shërbim të shtetit shqiptar. Në momentet më të vështira, në momentin e themelimit të shtetit shqiptar, në Vlorë, me 28 nëndor, 1912, ata ditën të bashkohen, u bashkua Ismail Qemali me Luiq Burakuqin, u bashkua Ismail Qemali me Dom Nikol Kaqorrin, vetëm e vetëm që ta bënin dhe ta shpallin Shqipërinë të lirë, të pavarur, shtetë shqiptarë. Pra, një histori të cilën ju e dini, edhe unë vetëm sa jo kujtova, dhe mëtej në vijim gjithkohës popullin tonë e ka ndjekur një tolerancë dhe një bashkëpunim midis feve dhe e ka kthyer këtë popull si një shembull, një simbol të popujve jo vetëm në Europë, por edhe më gjërë në mbar botën. E normalisht pjesë e këtij kontributi kanë qenë klerikët brez bas brezi. Ne sot si kishë katolike, besimtarët katolikë, por jo vetëm, I gjithë popullit shqiptarë, ka një vlerë të madhe. I mëzotë George Frendo vjen në kryet të Diocezës Tirana-Durres, por edhe në kryet të konferences të episkopalet të Shqipërisë, vjen si një personalitet I lartë, me një formim, I cili harmonizohet në mënyrë të shkëlqyer me natyrën e imzot Frendos si baritor, si një meshtar I cili detyrën e vet e ka në mes të besimtarve. Nuk dallon, nuk e transmeton përpara besimtarve formimin e lartë të tij intelektual, pedagog në universitet, ka nxjerr kuadro të cilat sot shërbejnë në nivelet më të larta të Vatikanit. Absolutisht jo. Po është I thjesht, është midis njerëzve, I takon ata, interesohet për hallet dhe problemet e tyre, por jo vetëm të besimtarve, por të gjithë qytetarëve shqiptarë. Në momentet e krizave e thot fjallën e ti, e thot me modesti, por ama transmeton mesazhet që ka për popullin, që ka dhe për situatën politike që kalon vëndyën. Ne e duam, e nderojmë, e respektojmë, duam gjithmonë që fjalë e ti tjetë një fjalë që të zërë vënd tek I gjithë popullin, se janë fjalë, jo vetëm fjalë zemre, por janë edhe fjalët e një dietari, të një njeriu tashmë të formuar plotësisht, që I shërbejnë jo vetëm klasës politike, por të gjithë popullit shqiptarë, ku do ku e jeton.
është një ditë e veçantë që sot merr tituj dhe tituj të paqes, mbasi edhe e gjithë jeta e tij dhe i gjithë kontributi i tij ka qenë dhe mbetet në shërbim të paqes. Ta urojmë, ta falenderojmë e ta duar trokasim gjithë bashkë. I would like to give my thanks and gratitude to the ambassador from Vatican who made all this arrangement, Dr. Shefki Hysa, the governor of DMPP diplomatic mission, and also my colleague, my friend, my brother. We are working together. He is also in Academy of Universal Global Peace as international governor and also as international governor in our organization called United Nations University. I can say anything and everything in my life and in our journey of the global peace, nothing is happening just by chance or just by accident. Not today also, this particular event is not by chance, it's not by accident, it is purely the divine will of God that today we all have gathered over here in this part of the earth planet. This week is very important for me all because yesterday we started with a very special holy Sunday that is called the Palm Sunday. It is for the whole world, Palm Sunday, and this whole week, that is Passion Week, is a very important week for we all, children of God, for we all baptized, chosen children of God. And now, today, Monday, we are going to honor His Excellency, Most Reverend Archbishop Dr. Frendo today. I can say he is not selected by the ambassador, he is not selected by Dr. Shefki Hysa, he is chosen by Jesus Christ as an ambassador of peace for the whole humanity, for the whole world. Holy Spirit must have spoken to the ambassador, must have spoken to him, and the name has come to our organization, but it is the will of God that his name has been selected. Today we are going to honor him with the very highest degree, that is called the Doctor of Divinity, specialization in biblical theology and humanity. It is endorsed by 77 governors of 77 countries. So let us understand the gravity and the significance of this recognition. It is endorsed by half of the world. It means more than 77 countries have endorsed his degree and his recognition today. As we have started this particular organization for more than 35 years, as me as a founder and chairman, we are building up a transformed civilization. I repeat the word, transformed civilization of peace loving, peace living, and peace practicing worldwide. And it has become an intergovernmental academy. The status given to us by the US government and the United Nations. And it is important to mention here that every year, by the grace of Almighty God, by the grace of Lord and Savior Jesus Christ, we are able to educate more than 30,000 peace missionaries every year. Beside theological, beside the peace missionary, but also producing scientists, major scientists in the world produced by our academy. All known scientists are produced by us in the whole world. I basically myself is also a scientist. I would like to express my gratitude and thanks to His Excellency Most Reverend Archbishop George Frendo, and not only that, I would like to express my gratitude and thanks to the whole of Vatican, to the His Excellency Most Reverend the Pope, the Patriarch, and all cardinals, all bishops, all management committee, not only in Italy but throughout the world, because they are responsible, very important spiritual leaders to maintain the peace for the prosperity of any country. Thank you.
dua të shpres separi më një orientime. Thank you very much for I'm very grateful for this decision of yours. Ju falenderoj edhe të gjithë ju këtu të pranishëm. Zotin Hysin, dhe kuptem Zotin Zer Bushati, ish ambasador për Vatikan. Po, në fjalimin e parë, Zotin Hysi ka përmendur Mahatma Gandhi. Gëzojmë që ka përmendur Gandhi, sepse Gandhi, kur ishte në Londër, ka kaluar ca kohë në Londër, kur ishte ati e ka lexuar tërë Biblën, por e bëri shumë përshtypje fjala e Jezusit bimale. Ai e Gandhi ishte promovues i rezistences paqësore. Dhe përke të bere shumë përshtypje ajo pjesë ku Jezusi flet për paqen dhe për menjësi zënësit e ti duhet të reagojnë për balë veshtërsive dhe për balë edhe padrëtsive. Po, por rasti sotën na tregon, është edhe shenje sa vlerësohet besimi. Besimi ka një rol shumë të madhë në gjdo shoqëri. Para disa muaj që kam qenë në një shkollë katolike, dhe në fjalimin tim me nxënësit, kam pyetur. Në qoftë se një shtetë ka politikanë të drejtë, që angazhohen për të mirën e për bashkëtë, a do të kemi nevojë për besim? E gati të gjithë, ka dhe po, pa tjetër. Dhe është e vërtet, shoqëria ka nevojë jo vetëm për politikën e për politikanët, por edhe për besim dhe për besimtarët. Sepse politika mund të ndryshoj strukturat, por jo zemrat. Zemrat mund të ndryshoj vetëm besimi. Ishte Dostojevski që tha, nëse Zoti nuk do të ekzistonte, atëherë mund të bëjmë gjithçka. Pa besim, shoqëria bëhet një anarki. E në një anarki të gjithë vuajnë. E prandaj përket kemi nevoj për besim. Dhe besimet janë parimisht janë përpaqe. Behen rrezik besimet kur manipulohen. Kështu ka ndodhur në disa vende, kur besimi ka qenë manipuluar, përdorur për qëllime politike. Këtu në Shqipëri kemi pasur shumë fatë, për faktin se nuk kemi pasur politikanët të cilët kanë manipuluar besimet për qëllimet e tyre politike. Dhe për këtë arsye, Shqipëria është bërë model për shumë vendet e tjera. Fakti që në Shqipëri kemi besimet e ndryshme, me gjithatë, nuk janë bërë kur shkak lufte në Shqipëri. Vjen për faktin se në fakt kemi pasur këtë fakt. Nuk kemi pasur politikanë që kanë përdorur besimin për qëllimet e tyre politike. Edhe Papa John Paul i dytë, kur erdhi këtu në Shqipëri në vitin 1993, edhe Papa Francesku, kur erdhi këtu në vitin 2014, të dy kanë lavdëruar Shqipërinë për këtë aspekt. Dhe për këtë une vlerësoj shumë këtë derë që pa e merituar, por sot do të me jepet. Sepse, thonë, tregon se në fatë besimi vlerësohet për rolin e ti paqësor dhe të drejtë. Eshte... Përmendere qumë. I'm sorry that perhaps you couldn't follow what I was saying, but I hope that they will tell you more or less what I said. Okay. Shumë faleminderit për pranimin tuaj.
aty është formati protokollar I doktoraturës honoris causa për shenjë të ri, teologji dhe humanitet që I akordohet nga Akademia Botërore dhe Universiteti I Kopës së Bashkuar për Paqen Botërore, I Zot George Frendo. Ja kaloj doktor Madhu Krishan për ta dorëzuar. Doktor, thank you. It gives me immense pleasure. I confer this Doctor of Divinity degree, specialization in Biblical Theology and Humanity, issued by the Board of Governors, the Governing Council of Academy of Universal Global Peace, USA, given me as a founder and chairman a privilege to confer this degree along with the governor of DMPP diplomatic mission, Dr. Shefki Hysa, who is also the international governor of the Academy of Universal Global Peace, USA, and also the international governor of the University, United Nations University for Global Peace. Now, in the presence of the holy angels who are watching and who are in midst of us, according to the biblical promise, book of John and book of Matthew, 18th chapter, 19th and 20th verse, which says that if two or three of you are gathered together in my name, Jesus says, my holy presence will be in the midst of them. We acknowledge the holy presence of our Lord and Savior Jesus Christ and also the holy angels now in the witness of the holy angels and all the distinguished personality, those who have gathered over here. I confer this degree upon none other than Most Reverend His Excellency Archbishop George Frendo. And we say the symbol of peace. The symbol of peace. God bless. Diploma e dytë që I dorëzohet I Zot George Frendo, tashmë doktor honoris causa, është diploma me titullin Missionary Paqes Globale dhe ambasador nderi I misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim dhe I misionit diplomatik Amerikan për Paqen Botërore. Gjithashtu edhe në emër të trupës diplomatikë botërore. Kam nderin që ta dorëzoj në emër të këtyre institucioneve këtë diplomë ambasadori tashmë të Paqes Botërore George Frendo. It is a divine recognition by holy angels and Jesus Christ himself. Amen. Yes. Amen. Thank you. Kemi dhe diplomën tjetër si veprimtar I shquar I njerëzimit që shoqërohet me një medalje dhe këtë diplomë kam dëshirën që sot t'ia dorëzoj doktor Kristo Goçi, zëvendës kryetar I Komitetit Shtetëror të Minoriteteve. Që në një formë apo një tjetër përfaqëson shtetin shqiptar sot. Ju faleminderit doktor Kristo Goçi. Të nderuar miq, të nderuar hirësi, të nderuar hirësi, të nderuar ambasador, të nderuar president. Gjithmonë duhet që të rrënqethemi sa herë që marim pjesë në ceremonit të tila dhe sot jemi në një tjetër kulm të kësa rënqethje fizike e cila rrjedh nga një tronditje shpirtërore që vjen si rezultat I atyre fjalëve që dëgjova sot këtu nga hirësi Luigi Frendo dhe nga fjalët e doktor Madhu Krishan që nuk e kisha dëgjuar në njëherë të flasë kaq gjatë dhe kaq bukur në lidhje me filozofin kristiane të ndërtimit të botës. Ju faleminderit, Madhu Krishan, dhe është nder për Shqiprin që kjo figur është sot këtu në Shqipri për të promovuar paqen edhe pa ardhur ne këtu si misionar të paqes. This certificate from the United Nations
for global peace, for where I am the chief rector, and Dr. Shefki Hysa is also international governor, is given as a certificate of excellence for His Excellency Most Reverend Dr. Archbishop George Frendo for, important is, your huge contribution for many years for bringing peace and prosperity for the nation, for the advanced leadership, for making nations sustainable, developed and strong through, very important, gospel of peace. In accordance with the book of Roman, New Testament, 10th chapter, 14th and 15th verse. Thank you very much. Atëherë kemi edhe formatin protokollar të titullit ambasador i paqes globale, meqense gjithë personalitetet që kanë dorëzuar ishin të fushës paqes, atëherë u ftoi një personalitet të fushës së sigurisë, doktor profesor Sulejman Abazin, ta dorëzuar. Generali i paqes Eisenhower. Ambasador Dr. Shefki Hysa, faleminderit për këtë nder të moment veçantë që më dhatë. Jam shumë I lumtur që jam midis dy personaliteteve të nivelit botëror, ndërkombëtar, të rrugës paqes. Është kënaqësi dhe lumturi për mua që më jepet rasti të dorëzoj këtë titull shumë të lartë, një personaliteti I tillë që kemi këtu hirësinë tonë. Ju faleminderit, urime, unë ju uroj vetëm shëndet dhe jetë gjatë dhe në çdo moment paçi dritë në Perëndis. Atëherë, formati zyrtar I doktoraturës, kam dëshirë t'ia dorëzoj ambasadori I nderuar Zef Bushati. Faleminderit. Të gjitha e meriton, është vërtet një fat I madh për mua që një njeriu të mrekullueshëm t'i japim disa tituj, disa vlerësime të larta që normalisht janë plotësim I veprimtarisë dhe aktivitetit që ai zhvillon, por gjithsesi me ndihmën e Zotit I urojmë bekime, vetëm bekime që ta kemi sa më gjatë këtu midis nesh. Atëherë, si hershi ambitort, është medalja e artë, si veprimtari I shquar I njerëzimit, veprimtari I ndritur njerëzimit, në emër të Akademisë Botërore të Paqes dhe të Universitetit të Kombeve të Bashkuara, gjithashtu edhe të strukturave të tjera. Dhe në këtë rast, po zgjedh një zonjë për ta dorëzuar, drejtoreshën e përgjithshme të misionit, Dylbere Dika, doktor Dylbere Dika. We call her Bishop Bila. Yes. dhe normalisht në këtë frym vërtet shumë të ndjerë shpirtërore për mua, unë kam jo vetëm kënaqësinë, por edhe për uljen ndaj punës tuaj, veprimtarisë tuaj ndaj paqes, qasjes tuaj ndaj paqes. Unë e thash që në fillim, unë jam vajzë muslimane, sikur se jemi të gjithë me besime të ndryshme, por kënaqësia dhe avantazhi I Shqipërisë tonë të dashur që ndron pikërisht tek fakti që ne duam njëri tjetrin pa dallim feje, krahine dhe ideja. Unë jam vërtet shumë e kënaqur dhe ja varg këtë medalje e ti që është shumë fat, ju e tha që parë që nuk I meritoni, ju gjithë ato titujt e mundshëm I meritoni hirësi dhe pa që jetën e gjatë. Yes. Burime, burime. Në është kënësi për mua të marrë këtë medaljen nga një mislimane.